Pablo Ruiz Picasso, lindi më 25 tetor 1881 në Malaga, vdiq më 8 prill 1973 në Mongins, France. Ishte piktor, projektuos grafik dhe skulptor spanjol. Konsiderohet si njëri nga artistët më të rëndësishëm të shekullit të 20. Ka punuar më shumë se 15.000 piktura, vizatime, grafika, plastika dhe ceramika. Bashkë me George Braque, themeloi kubizmin, plot 48 vjet më parë. Në 8 prill të vitit 1973 vdiq piktori spanjol Pablo Picasso, pionieri kubizmit, duke refuzuar të kthehet në Spanjë gjatë regjimit të Francos. Ai e kaloi pjesë më të madhe të jetës në Francë. Veprat e tij më të shquara janë Zonjushat e Avignonit dhe Guernica. Shpeshherë punët e Picassos kategorizohen në periudha, emrat e të cilave janë bërë edhe objekt debatesh. Periudhat më të pranishme janë periudha blu 1901-1904, periudha roz 1905-1907, periudha e influencës afrikane 1908-1909, periudha e kubizmit analitik 1909-1912 dhe e kubizmit sintetik 1912-1919. Ndoshta pak e din që emri i vërtet i piktorit është Pablo Diego José Francisco de Paula. Pasi studioi për arte në Madrid, bëri udhëtimin e parë në Paris në vitin 1900 në kryeqendrën e artit botëror. Atje banoi me Max Jacob, një gazetar dhe poet që e ndihmoi të mësonte frëngjisht. Përgjithsisht Picasso punonte natën dhe flinte ditën. Ishte një kohë varfërie dhe të ftohti dhe shumë prej punëve të tij u dogjën për të ngrohur sadopak dhomën. Një vit më vonë, së bashku me mikun e tij themeloi gazetën Acte Joven në Madrid. Edicioni i parë u ilustrua i gjithi prej tij. Prej asaj dite nisi të shkruante veprat e tij vetëm Picasso. Në vitet e parë të shekullit të 20 e ndani jetën me Parisit dhe Barcelonës, kur nisi edhe një marrëdhënie me Fernandier Oliver, me të cilën u bë objekt shumë i faqeve roz në gazetat e kohës. Pasi fitoi famë dhe pak pasuri, Picasso e la Olivier për Marcel Humbert, të cilën ai e therriste Eva. Dashurinë për të ai e shprehu në shumë prej veprave të tij kubiste. Miqtë e tij të asaj kohe ishin André Breton, Julian Apollinaire dhe Gertrude Stein. U martua 2 herë dhe pati 4 fëmijë me 3 gra. Në vitin 1918 u martua me balerinën Olga Kalkova, e cila e integroi piktorin në shoqërinë e lartë, por jeta e tyre ishte një luftë e vazhdueshme. Jeta e lartë që dëshironte Olga binte ndesh me jetën boheme të piktorit. Gjatë kësaj kohe pati edhe një lidhje të fshehtë me 17 vjeçaren Maria Therese Walter. Gjithsesi qëndruan ligjërisht të martuar deri në vdekjen e balerinës në vitin 1955. Fotografia dhe piktoria Dora Maar ishte gjithashtu një shoqe dhe e dashur konstante e Picassos. Pas çlirimit të Francës pati një tjetër lidhje me një studente të re, arti François Guillot, me të cilën pati 2 fëmijë. Ajo nda prej tij për tradhti, më tej pati të tjera të dashura, edhe pse në një moshë të thyer. Gjatë luftrave ai mbajti një qëndrim neutral, duke refuzuar të luftojë në njërën apo tjetrën anë. Edhe pse nuk e komentonte asnjëherë një gjë të tillë, e grishte ideja e të qenurit pacifist. Në vitin 1948, Picasso u bën mik me Ibrahim Kodra.